Është e vërtet që kanë ardhur një përfaqësie tregut Orizi, tash të mbyllur me vendim të Komisionit të Mbrojtjes Civile. U bëra të qartë që vendimi i mbylljes së tregut ka qenë si rezultat i vlerësimit të specialistëve, të akuzëve të inspektoriatit të shtetëror shëndetësor. Dhe gjatë mbledhjes që është zhvilluar në Komisionin e Mbrojtjes Civile, është marrë vendim unanim nga të gjithë, ku kanë qenë prezent gjithë titullarët e institucionit dhe online kanë qenë kryetarët e bashkive të 7 bashkive të qarkut të Vlorës dhe specialistës për katës të cilët kam votuar që tregu Orizi të mbyllet për shkak që në kushtet e pandemisë nuk plotësojnë kushtet për të qenë një treg normal. Dhe në bas këtij vendimi është mbyllur dhe tregu i Orizit. Në diskutimet që kam patur me përfaqësuesit e tregut të Orizit, u kam bërë të qartë këtë vendim dhe se si është marrë ky vendim dhe u kam kërkuar tregtarëve që të respektojnë vendimin e Komisionit të Mbrojtjes Civile. Dhe nuk i ka vendosur asnjë lloj afati se kur do të hapet tregu, se për vetë kushtet që ndodhemi, duhet të respektojmë të gjitha kriteret, kërkesat e vendimeve të Këshillit të Ministrave dhe kriterieve të tjera të vendosura dhe urdhrave të vendosura të dalë nga Ministria e Shëndetësisë dhe Ministri i Brendshëm, kështu që jemi në kushtet të cilat tregu Orizit është i mbyllë. U kam kërkuar tregtarëve të ruajnë qetësi dhe të drejtohen në rastin më të mirë të mundshëm, jo me grumbulline masive siç u grumbulluan para prefekturës, por të ndjekin të gjitha rrugët të cilat normalisht çdo qytetar ka të drejtë ndjek. Nuk është e vërtet që në kushtet që pretendonin tregtarët e fabrikës Orizit që thoshtin që vetëm një tregtar e prish gjithë të tregun e Orizit, por është shumë e vërtet që pjesa më e madhe këtyre tregtarëve dhe tregtarët që erdhën si përfaqësi tek prefekti qarkut, kanë magazinat e tyre të cilat i mbajnë të mbyllur dhe u lëvërdis më mirë që trajtimin e ose tregtimin e produkteve të tyre ushqimore të nxjerrin në përtezë. Kështu që unë nuk kërkova që të ruajnë qetësinë dhe të ndjekin të gjitha ato rrugë që ata i gjykojnë të arsyeshme për të ndjekur. Qofse ata do të prapë do të jetë një vendim i komisionit për shkak të vendit ku ndodhen këto magazina, do të jetë një vendim i komisionit në qoftë se do të hapen magazinat ose jo. Pra, ne në kushtet që ndodhen, nuk duhet të lejojmë që tregu fabrikës së Orizit të bëhet vatë e një infeksioni masiv Po sa do të zgjas kjo situatë? Pak a shumë te tregu tek tregu i Orizit situata do të zgjas deri në përfundimet e asaj që ka kërkuar Komisioni Mbrojtjes Civile që ka dhënë në qoftë se kushtet e tregut të Orizit nuk janë optimale për të tregtuar, atëherë tregu i Orizit nuk do të jetë funksional. E kush janë këto kushte? Kushtet janë që të ruhet distancimi, të jetë pjesa e asaj që numri tregtarëve që janë të licencuar, sepse aty futen pjesë të tregtarë të cilët nuk kanë licencat dhe që janë miratuar nga bashkia, gjë që policia bashkiake, inspektoriatet u kanë kërkuar dhe gjatë kohës së pandemisë pjesa më e madhe e atyre tregtarëve që janë pa licencat dhe janë larguar. Po gjithsesi jemi në kushtet që tregu Orizit nuk afron infrastrukturën e nevojshme për të funksionuar si treg. Kushtet që janë dhe tregjet e tjera të qytetit të Vlorës, së bashku me kryetarin e bashkisë, ne kemi bërë një inspektim edhe me inspektoriatet e shëndetit shtetëror, të inspektoriatit shëndetit shtetëror dhe akun, dhe kemi parë që u transferua tregu i pas tregu mat u transferua tek gastronomi me qëllimin e mirë që aty u kryuan të gjitha kushtet të cilat ruhet distancimi dhe vizimi dhe pjesa e tregtarëve janë të gjithë me maska dhe me dorashka gjatë tregtimit të produkteve, ku janë të gjitha shërbimet, edhe inspektoriati shëndetësor, edhe inspektoriati AKU-s, por edhe policia bashkiake që ruajnë një lloj rregulli të cilin është për të marrë shembull edhe për tregjet e tjera të qytetit.